Shikoni. Po. Trashëzoni pa. Po. Mirë. Jo, ideja ishte që me përmend artistët si Sinan Vllasaliu, si Edona Dallushi, si Adrina Thaçi, si Mendo Bjerci. Unë mendoj, edhe unë besoj që ky menaxhment, pra, edhe ngadhnimi, edhe ti, edhe të tjerët, ka filluar që një, themi, dy vite kështu, ti jep kreditin edhe hapësirën e nevojshme, sidomos këngëtarëve. Këngëtarëve të muzikës live, ata që japin një kontribut të jashtëzakonshëm, një kredit i munguar në vitet e kaluara. Viti i ri, na kemi bën një punë gjigante, bashkë me juve, për cilën nuk diskutohet, po ajo kurqysh nuk ishte në UBO pa këngëtar tonë të mëdhaj që janë pjesë, edhe që praktikisht i takojnë familjes së madhe, pra Radio Televizionin Kosovës. Dhe me gjitha dhe pa Valton Beqirin. Edhe pa Valton Beqirin, edhe pa Edonin, edhe pa Bendin. Pra është Sinan Vllasaliu, është Edona Dallushi, është Linda Hakaj, është Afrim Muçiqi, Nusret Muçiqi, Ismet Bogujevci, Lisar Peja, Elita Riqi, Elita Tarifa, jo më shumë e mirë me mojë. Elita Riqi nga Macedonia, Teuta Kurti, Fjorenta Broshe, Atin Kuqi, cilë kanë qenë pjesë edhe kuangës. Liridon Sadriu, Adelina Thaçi, pastaj Abrashi, po Florentin e përmendëm. Plus humori që është një pjesë rëndësishme e cila do të rikthehet kreative tonë. Humori u bo prej disa aktorëve fantastik. Jon Fantas Kryeziu, Shëngylli Smajli, Lir Prapashtica, edhe Adrian Morina. Dhe humori do tjetë një... Po shihë që kena mësu vjërësha, është po fillore. Po, nga ka shdi me mojtë me... Mirë, veç, me rëndësi nuk po përshpëritim, pidim, adhe, dhe me thonë, nuk po ja gjujmi. A dhe gjujmi edhe pak muzikë, a jeni dakord, pastaj po flitët që festimi për herë parë sonte do të provoj këndimin po pas fatonit. Live, pas fatonit. Mirë, po e dhe gjujmi bendin, pastaj... A jemi këtu të improvizojmë, që ajo është puna jonë. Patan?